ve salatu ve selamu ala menle nebiye ba'de. Thumme emma ba'd. Nu doar zuma tu cu kemingel, jemi të namazi i shiut, gjësish duaja, që ka pasun pas namazit për më ra shi, në ku, kur përhapet thatësia, edhe një kohë të gjatë, nuk bjen shi në një vend. Edhe i tregum disa dispozita, edhe tash në atë hudbe, ose në atë ligjirat, tregum se qka preferohet, qka është mirë, qka pëlqejt të folet, edhe tash kemi ngel, thojnë djetartë, i urdron, ose i thret, që me dhunë sadaka. Një prej gjërave të cilat mundën me qenë shkak për me lëshu Allahu shiun, nëse është ndalë shiun, nëse një kohë gjatë nuk ara shi. Po, patëm të sekë, nëse s'keni haru, çdo vepër e mirë, preferohet, mirë është me bo, fillimisht e mbarimisht për hirë të Allahut, po dhe menet që për atë moment, për ato ditë, për atë kohë të thatësisë. Çdo vepër të mirë, me çdo vepër të mirë njeriu afrohet tek Allahu Azza wa Jall, edhe Allah i don bamirësit. Allah thot në Kur'an, inna rahmet Allah qaribu min el muhsinin. Me të vërtet mëshirë Allah të është afer bamirësave, muhsinin, ata që të bëjnë vepra të mira. Inna Allah i hubu el muhsinin, me të vërtet Allah i don bamirësat. Këta jetë Allahu mëshirë Allah të është afer. Pra, jep sadaka se mëshirë Allah të është afer atyne që të bëjmë vepra të mira. E pa dyshim se shiu është mëshirë rahmeti Allah Azza wa Jall. Aleikum salam rahmetullah. Vet Allah e qun rahmet, mëshirë shiun në tjetër ajet. Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmete. Wa huwa alladhi, ai Allahu është i cili Yunus zilul gajth elshon shiu. Pro Allahu elshon shiu. Nuk mundet as një pik me ra palet e Allahut. Nuk mundet as kush as një pik që të melshu vetëm se Allahu. Kjo është krejt në dorë të Allahut. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Yunus zilul gajth. O ja'limu afil erham. Ma të dri nefësum ma dha tek si bugaden, u ma të dri nefësum bi ehi erdin të mut. Ajet e fundi sura Lukman, me të vërtet, aj Allah, tek aj është dituria për momentin. Qëka është momentin, qëka këna thonë? Për aj qast, moment. Shkatrimi, që thonë kiameti, se këna thonë, nuk është kiameti, jo më lë kiam është dita e rinjallis, dita e ngritjes, kiam. Kur të rinjallë njerëzit, njerëzit a shkatrimi, Allahu e qunë në ajete edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në hadithe, sa, momenti. Indehu ilmu sa, të kaj është dituria për këtë moment, qast, sa so asgjatë Allahu alem, asgjatë me sekonda, me minuta, a me orë, a me ditë, Allahu alem, por se ka kufizu Allahu azza wa jall, por edhe vetëmaj e din se kur ndodhë. Ai elshon shiun, as kusht tjetër. Edhe vetëm ai din se çka ka në bark të shtatë zonës. Asnjë njeri, kjo e treta kja, e katërta, asnjë njeri nuk e din se çka ka, çfarë furnizimi ka, çfarë risku do të ketë. Edhe asnjë njeri nuk e din se ku ka me vdek. Këto pasion qelësi i shefcinës. E qëtë si qka bon, nuk jonë krejt gajbi, nuk o krejt gajbi këtu 5 gjana, ka shumë gjana cilat nuk i dim të mshefta, vetëm Allah i din, kur dhemi vetëm Allah i përfshim edhe se nuk i din, as pejgamret nuk i kanë dit, as Melaqet, as Gjibrili nuk i din. Ka halo shumë gjana tjera, mirë po qëtë si qka bon, qëtë si e hap derën e kur të hap derën hendikon. Qëtë është qëtë si? Miftahu lë gajbi, qëtë si i gajbit. Pa dukshmës, diçka që nuk e dimna,
diçka që është e mshëft, qesit mshëftës. Për neve ato jënë për gjithmonë të mshëfta. E një prej këtyn është edhe shiu. Po din edhe njerëzit. Njerëzit munën me thonë ne mendim që ka u mërë mendja se që ka mundët me u bo, kur mundët me rashi. Edhe ato, me e pyte edhe ato, a je sigur 100%? Thot jo, nuk jam sigur 100%. Po hajde, po supozojmë se hajtë 100% për e qëllon, kur ka me rashi? Mirë po me e pyte, a din, sa ka me rashi? Ali, ku se bjo, mos se bjo prej me e këto. Po me pyte, sa litra? Oho. Po me bo me thonë, një decimetr katror, jo për ma shumë. So pika që ju të kanë me ra, për nuk i di, vesh muna, për afërsisht më mërmenda, edhe ato, kjo dituri e tyre bazuat në ligjet të Allahut Azzavajxhel. Allah i kalon këto ligje. Rat e qojnë shiun, edhe rat lëvizin, edhe i mot me qëfar shpejtësie po lëvizin rat, ku e në rat ju në filon vendin. Në këtë vend, 100 km, ato shkojnë 5 km në orë, për 20 orë vinë aty. Thjesht. Po, apet duhet me thonë se mund ndodhë në erë vjenë edhe vop, janë dronkajen. Tjetër ka shkojnë në ratë. Këto vetëm Allah e din Azzavajxhel. Qëllimi ke, se Allah po e qunë në këtë ajet, shijun rahmet. Pri qëllit janë dy rahmetet mdhaja. Një rahmet për tokë, një rahmet për zemër. Cilë është ajë rahmet për zemër? Shpalja. Ka qenë, mu nuk ka. Me vdekin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me kompletimin e Koranit, që ta është prej qëllë ka me vetëm një rahmet. Shiju. Shpalja mu nuk ka. Për këtë shkak, Ejmen, kur kanë shku Ebu Bekri edhe Umeri, radiallahu anhuma, për me vizitu të cilën plak dëverbër e ka vizitu qëpesh pejgamberin sa sëra, edhe Ebu Bekri po i thëtë Umerit, Resulullah sallallahu aleyhi wa sallim ka vdek, edhe është mësu ajo që me bo zjarët e pejgamberin sëlam nuk është gjallë, të shkojmë na të vizitojmë. Si kanë hi, i kanë dhonë selam, i kanë njohët prej zonit edhe ka fillu me kajta e plaka. Ebu Bekri ka thonë, se po kanë o Ejmen, se pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallim ka shku vend matë mirë, se që ju kënë këtu, ka shku të ka lau, thot, e diju në ku ka shku, që ka shku në vend ma të mirë, s'pokoj për ato, po pokoj se është ndërprej bereqeti ma i madhë, rahmeti ma i madhë, cilën elshon Allah prej qëllit, ajo është shpalja. Ky rahmet mu nuk ka, ka përfundu me vdekit pe i gamet e cilat. Ah, sa mirë u konë me jetu në kohën e shpaljes. Po vjen ajetet, Gjibrili po i bjen ajetet, që arë rahmeti, që arë vlerë me jetu në atë ko, se besimtar. Mos ka përfundoj, unë mbulaksu Kur'ani, vdesh pejgamberi sallallahu aleyhu ala aleyhu sallam, për shka kakajt. E tash vazhdojnë edhe bjen rahmeti tjetër për tokë që ka është, edhe për gjallesa tjera, ajo është shiju. Këtu, thonjë djetartë, mirë është me u përkujtu, mirë është, po duhet me përkujtu, se, përveç sadakës, parës gjithash, duhet me dhonë, duhet, jo me këshilu, jepni, po duhet me urdhru, me dhonë zeqatin, se ndalja, mos dhënja zeqatit, është prej shkaqeve për mosrëmje të shijut. Nëse njerëzit në një vend nuk jepin zeqat, nuk jepin sadakë, atër bëhet shkak që në atë vend me pas thatësi, sepse thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, ulem yemna'u zakata amwalihim, edhe nuk ndodh që ata me e ndal zeqatin prej pasurisë së tyre, illa vetëm se mena'u al-qatra min as-sama, vetëm se ndalin pikën e ujit, pra shiun prej qiellit. Pra, ti e ndalë zeqatin, nuk e jep,
Allah ta ndalë shijun. Ulaula, edhe apet rahmeti Allah të është i madhë. Ulaula, el behaim, për mos kishin qenë kafsht, lem jem të ru, jem të ru, nuk do t'ju binte shi atyre. Veç, e banon Allah, thatësi, por apet dikur, hatëri i kafshve elshon shijun. Si kurse që kanë dodhë, që ka ndodhë, me Sulejmanin a.s. kur ka ndalë, ose me Musën do këtë, me Musën a.s. kur ka ndalë me bo doa për shri, edhe e ka pa bubrecin në shpin, është këthy edhe komt i ka këthy nëtë, edhe po më ndoa. O Allah, përshka këtë mukateve të njerëzve, mos në ndalë shiun neve. Jo, Sulejman a.s. Sulejman e ka ditë gjuhën e kafshve. Edhe është këthy, ka thonë, ka fillu me rashi edhe ka thonë, Sulejmani a.s. hajde, këthejhem se nuk është kë shi si rezultati doa stonë, të tërkush ka bo doa. O Allah, përshka kë mukateve të njerëzve, mos në ndalë neve shiun. Se shere ty në edhe në po hjeku. Qa që bojnë më kate njerëzit, të tëra jetë Allah, thot, a jetë, kishtë e qenë që Allah i dënonë njerëzit, me njerësit bojnë më katë. Me njerësit bojnë më katë me dënu Allah. Si kur në rrymë, veç e shtë në gjishtë në zënë me njerë. Tu nuk në zënë rrymë me njerë. Sepse Allah është Er-Rahman, Er-Rahim, i mëshirëshëm, El-Halim, i dhimëshëm, i dhimë njerëzit me dënu me njerë. Je pa fatë, mos po kthej në rrugë drejt, mos po pendohet, mos po i bjen pishman. Çka do thot, atë njeri mukatar, tu e fillu prej shirku, ta i bon shirkë, thot nuk ka zot, Allah s'pe dënon ato, mere me mend që farahmeti Allah. Ky po e mohon krejt Allah, Allah ato po e don, nërës po e dënoj, ndoshta, tjep edhe pa kafat, ndoshta pendohet, ndoshta kthej rrugë drejt. Sërë këmë thonë, me pas në pushtet absolut, fuqit pa kufish me ki. Edhe e dyta, askujt nuk jep logari, qka bon me atë fuqiti. Ku e përdor atë fuqi, kërkujt si jep logari. Kërkujt s'ka drejt me të pyt. Pse shrytzove këtë forcë këto? Jo me të mohu, jo me të shajt. Po veç pak shtremt me të këshyr e kështë shkatru me nërë. Qka po më këshyr shtremt, se për të përgjigjen, me nërë shkatron. Pse ki fuqi të pak ufishme. Edhe askujt si jep logari, kur s'ka drejt me të pyt, pse e myte ato, pse e shkatrove. Allah ka fuqi absolute. Forcë pak ufishme. Askujt si jep logari, gjithkush si jep ati logari. Edhe nuk po e shkatron. E sabur. Durimtar dhe po e pret, se po e don ato. A është e vërtet se po e don, ma shumë saj që ka e don vetë vetën. Me deshaj vetë vetën, se kishu vetën gjehenem, a i s'pe don vetën. Allah po e don, s'po ka qef me qu ato në gjehenem. Po je për rast hala, mos po kthehet, mos po pendohet, mos po fillon me punu veprat mira, fillimisht me njoft Allah, me pranu Allah edhe me besu Allah. Që rahmeti Allah të azojgjën. Edhe thot për Allah, po, të kishtë e qenë që Allah mener i dënon njerëzit, si të bon dikush më katë, mener dënimin. Boni më katë dënim, qëka ishë bo? Jo se kishim vdek njerëzit, po as gjalesa, as një bubrec kishmet në tokë. Pri shërë që kur të godet mu, a thojnë, në gatë, të thotit edhe një umë i shkon. Krejt një umë atë kishin shku. Krejt edhe bubreca, se përka është matë mdoja, po se po. Po asë një bubrec kishmet vëtyr tokës. Por Allah është i mëshishëm, e ka rahmetin pakufishëm, po je prast njerëzve për me ukthy në rrugë të drejtë. Pra nëse e ndalin njerëzit zeqatin, atëherë Allah jam ndalë shijun, po dhe në një kodë saktuar, se që është pëthët në këtë hadith, shka ko atëherë edhe nëse elshon, të na kanë thonë edhe plesht. Hatri e fëmijëve
edhe i hajvanatit. Sabi e Sibian, kanë thonë Sibian, fëmi shumës. Për para ples, po s'ka mua. Mua ta ples kanë shku. U që dita kur thanë që jonë konë në haqë, jonë konë disa të më shumë, dë vetër në një dhomë, edhe në hotel, atje edhe me brekë të shkurta. Ka i hoqa, u du bila, s'ka bëni. Hajt, hajt se s'ka kare, krejt e mashqi. Për para të e ples, për para s'ka mu. Kështu me ndodhë, hajt zotin arrujt. S'ka pas shansë, djali me pa babën e vetë me brekë të shkurta. Për para. Ty në herë, që ashtë edhe ples mojën prish. S'ka mu se, ata ples kënë koni, kanë mësu ata ples hoxalar. Kanë majtë, edukati kanë majtë. Që po thomë mëne, ata hoxalar, cilë kanë qenë me mjekra, para 80-90 vjetëve, 100 vjetëve. E ata jonë konë ples, jonë konë fmi, edhe i kanë eduku. S'ka pas shansë me po ashtu diçka. Jo në haqë, po as shpit vet kanë ndrohët, s'ka mujtë fëmija vet me po, edhe pse kanë qenë vegjel. Marë është. Edhe qysh kanë ndryshu raportet. E ata edhe tjetër fjallort kanë pas. Shumë fjallë arabe kanë përdorë. Kanë thonë që këto që ka përthot, të prej, ata hoxhallar shumë gjona ju kanë mësu, ju kanë tregu si fjallë, a krejtë ju në kun ajete hadithe, se unë e përthom, këtu të na, e në Macedoni, e besa ndoshta për ma heret e në Shqipri, po, komunizmi të ata ma shumë kanë diku. Fjallë të urta, popullore, 99% e kanë bazën në ajete e hadithe. Që kanë ka thonë, hatri, aqë se Allah e lëshon shiu në hatri i sabive edhe i hajvanatit. Ai prej vetës të se ka marrë këtë fjallë, po ta hoxhallartë të u bazu në hadith. Apo shë? Leula el behaim, po mos kishin qenë kaft, së kësha që shiu, Allah po thotë. Qëka thotë Allahu subhanu, pejgamberi sa selam në hadith, për namaz, mos u falë, kur je ngusht për me dal jashtë. Shkosh lirohu, mer abdes, këthe u namaz falë. Thot pe i kanë sërë, mos këqyrë, si dhejt më namaz kur je. Me sy. Edhe, mos e vjedhe Allahun, në rukuën sejtë, Allah këbër, Allah këbër, Allah këbër, Allah. Qëka kanë thunë ato gjallarët vjetër? Allah nuk e pranon namazin e gjyetarit, e hajnit, edhe hamalit. Gjyetarit haj po gjunë me sy. Kjo fërë krejt bazaj, po të hadithet. Krejt bazon hadithet. Si gjyetar. Hajnit, po e vjedhë. Rukuën sejzde, po ingu, sidomos sejzde. Sidomos drejtim prej rukus edhe pushim mes dy sejzdeve. Thu se këto dy rukne nuk janë pjesë namazit. Kure vetë mrana namazit, pri qkajt përbat, cilat jonë shtyllat, thot kiami me qëndru ka, me ledzu Kur'an, me shku në ruku, me bo dy sejzde, te jatin, salavat edhe me dhonë selam. Këto i si përmenin. Si mos me, a këtu janë pjesë namazit. Si mos me pasë. Semi Allahu lmen, hamide Allahu ekber. Prej sejtës parë, Allahu ekber, sejtë dytë me njerë, Allahu ekber. O dhe këtu në shtylla, ku aty fjallë që ka thuhën. Fjallë madhështore. Kur o dhejtu pej sejtës, prej rukus një sahabe, ka thuhën atë, hamden këthirin, tajbë më barëken fi, më barëken alejhi, kema i shëpër rabu në verda. 30 e ma te për me la që e kam bu gara, cile ma për para për e shkrum. U, qëfar duaj e mirë, të koka qëfar duaj e boni kë musliman kjo sahabe. Hadi të shkruj ma shpejt. Po kush e, unë e i pari, unë e i pari, unë e i pari. Po shtyën, të redhe të ma tepër. E ti këto s'me thmu. Me lashet, si ato në paga bime, nuk kanë gjynohe, pro nuk kanë nevoj për istikfar me bo për vete, se s'ka gjynohe, për neve bojnë istikfar, ato po gutë me shru këtë dua, e ti s'me thuhiqë. Me nërë po shkon. Qashtu edhe duaja tjetër mes dy sejzdeve. E tu i ditë krej këtu, ta adili erqan, kanë thonë. Ata o gjallarë vjetër. I kanë mësu, ta adili erqan, ta adili erkan.
Erkan me adhon hakon, mos me gut asni erkan shtyll, rukën, njës erkan shumës, shtyllat të namazit. Mos u gut, se s'ki namaz pa shtyllë namazit, shtyllë është ma forë se shtyllat, farzit synetet. Edhe që ata ju në kohën ata të edukum. Edhe fjallorë të në kam pas, ma tjetër krejt ato, edhe hamalin, me të hamala, dhe një që ka është hamal? Hamala i cili ban, për para ka pas hamal, ka dojnë mushit për me bajt, ka në ardhë kamionat me sheqero se me diçka, për me bajt hamal, për me qpraz, e hamal mos e baj nevojen, qoftë voglën, qoftë madhë, mos e baj, di prej namazit, shko shlirov, me rabdes, këtë vapet fali namazin, sa ty ti me menë si aty, o, po shtërëngosh, s'ka namaz aty, i kam islam ka thonë, edhe këto kanë thonë pra, tu bazunë këtë hadith, ato gjellar kanë thonë se pranon namazin e hamalit, qëfar fjallë që kanë thonë, kështu i kanë eduku gjematin e vetë, që ta s'ka mujtë për para mu pa, me brek, ma shqema, një shka ka gali që i ma shku, a s'ki mare, a s'ki turpa, ka bo 70 kusur vjetë edhe rrinë me, me thonë jasë zë këtë koftë. Kuptohet edhe imami, a ju dhe heci dhe do t'ja u falë namazin, ja u cakton kohën, ditën, po se po, po edhe kohën që mos me pritë shumë, po filan ditën, filan vendin, filan orën, dalin për me falë namazin, edhe pasaj me bu doa për, për shi. Mirë është të pastrohen, thojnë djetartë, pra thojtë, nëse si ka të prej me prej, në qetu dhe me i ru, vendet mashme me i ru, mos më ardhë e rekeqet njërësitun, po më më pastru, edhe me përkushtim, me frik respekt, me për ullje, me shku, edhe me frik respekt, e për ullje, edhe me e falë këtë, këtë namaz. Se, me ndi vetën si fajtor, me u për ullë para Allahot, o Allah, qona shriun, o Allah, qona shriun, se krejtë fajtë të na është. Na po pëndohëm për këto qka mëkatët cilat i kina bo edhe shkaku i këtyre mëkatëve nuk po bjen shi. Im ledhen, thot, sidomos nëse ka mundësi, po tash nuk i kem atë mundësi, me i urdhnu njerës të mirë të devotshëm për medal ata. Pleqët medal, edhe fëmija cilt kam fillu me kuptu, po hala nuk e në pubertet, sepse hala me laqet s'po e shkru në mëkatet, jonë pastërt, e shpres është mos po pranohet duaja e tyne, shpres është më upranu, po edhe logikshme është më upranu duaja të devot shumëve, takva ku të shkujon, ata cilt bojnë vepra të mira, të është qëllimi krejt jashta farzeve, hala i badit shtes shka bojnë, se së bëhot pyta për, për farze. Sigur se që ka ka ndodhë, me Umer Radullan, ku në kohën e ti, ka qenë thatësi e madhe, edhe pasaj i kam ledhë, ka urnu filon ditën, filon orën, do të falim, namazin për shi, edhe me bo dua për shi, edhe e kathir, edhe Abbasin, Radiluan, agjen e pejgamberit alayhi salatu wassalam, ka thonë, o Allah, për para të kena lut që për hatër të pejgamberit alayhi salatu wassalam me lëshu shiun, po ta shkafde. O Allah, o innena ne të wassel i lejke bi ammi ne bijina, fe eskina. O Allah, si ndërmetsus po e marim, se gjallosh, këtu është me neve, edhe këtu po pëndo, me mizën e pejgamberit, shona shiun, o Allah, se bon me marë në dërmjetësir, njerën e gjallë, njerën e mirë, po dhe veprat mira. Me bo dua, o Allah, për hatër veprës të mirë, veprave të mira, më largo këtë keqe. Ku është argumenti për këto? Argumenti është ata tre besimtarë të devotshëm, cilë t'janë guju në shpërë.
kur kanë hy, kanë zonë nata, kanë hy në shpel, për me pushu, po ka ra një kure dhe kam mshel hyrjen e, e si shtash edhe daljen e shpelës. Dhe qysh, ka me bos, kam fuqi me shtu gurin, guri i madhë. Po i bojmë do Allahut duke marë si ndërmjecim vepra tona të mira. Dikush me mendu, qka ka bo ndoni vepër të mirë për hithë Allahut. Edhe fillojnë. I pari, qfar respekti ka pas ndaj prindve. Kur që ka dhonë tomlin, fmive, parës me dhonë babës edhe nonës. Një natë shkua ma largë mikullot, gjonë edhe kur u ktheva, veç këshin ra me flajtë. A kjo po pret me tas me tomël. A ty jepi fmive, po kajnë, kur s'kom bo, këtë pun, kur se kom bo, kur që kom dhonë fmive, para prindve. Po ata po flajnë, po mdhiman me i që helbet, mos po ka nevoj, diçka e natën po qohën, edhe në kohën pip që ashtu përin nga ditu, po pret para tyne. Derin sabah, kur janë quhja, u ka dhonë tomlin. Tek pasaj u ka dhonë fmive. O Allah, nëse këto e kombo për hirë tondin, na qelë, dalin prej shpelës, që dalin prej këtuit. E ka lëviz Allah, gurin, po jo aqë sa me mujtë me dalin. Edhe i dyti, zdinë cila vepër ma madhe, ma madhështore, mere me mend. I dyti thot, kanar, kam komar argat, me punu, edhe kanar dhe me punu, e njeni, gjys ditës e la punë, tha, po pritojnë e shkova. Këtë e o kom dhonë më ditjen, edhe këtina gjys më ditjen e kom nda. Për gjitha eventualitet, mos po vjen ma avon me marë. Mirë po me majtë që ato. So është më ditjet është, zdia, dheta, që dojnë me punu? 12 euro. Gjysa 6 euro. Që ato 6 euro i kom da. Ma jo milion, që ato i raft milion 6 euro. Mos po vjen nesër mas nesër. Po tash i ka marrë ato 6 euro edhe ka fillu me ishtim pun, po bon trekti. Po bon pun. Hajde, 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 hajde. Ku me ditë maso vjetve ka ardhaj. Thot, atë kujtohet, ma më të patarët me punu në gjys ditës, shkova une. E qatë gjys më ditja që me thonë qatë 6 euro, apo ma jepë. Thot, a pëshe, këto deve, delje, që ka me në krejtë këto, krejtuat janë. Ta po përna hajgare me mua, po së përvoj hajgare, po që ato 6 teori kom shtim punë edhe, o shtritë që pasuria jote që kjo është. Bukë për mësë, as pa thonë falim derte, as pa jalonë, kur gjë, i ka marrë dhe ka shku. Nëse kom mu për hirë tonë, këto Allah, në qelë dalje, pra, po ndërmecojnë me vepra të mira cilat i kam bu për hirë të Allah. Dhe krep pa i boku ka mujt 6 që merë 6 euro tuat. Unë se kom obligim e shtim pun 6 euro tuat. Masë një psel shove. Bile pikyte edhe këto 6 ta me t'i dhona jo. Kur shta me shku? Pse sprite? Masë so vjetve po vjet. Jo që ata 6 euro. Shambull ta shemora. Gjusë më dite që ka okun atëherë. Po kretë këtë pasuri. Po ndërmesoj me këtë vepër o Allah cilën e kom bu për hirë tondin. Ka lëviz gurin, edhe jo aqë sa me mujtë me dalë, prap nuk ka vend. Edhe i treti, ka qitë sy të një femën, e bukur, e pasun, vërtet jo e pasun, po e bukur, edhe e cila ka pas nevoj për pare dhe i ka dhun pare, ka qimë prej familjes të mirë, që po t'jepi paret, veç me pas mardhani me mu, edhe në moment, në moment fundit, që ka shumë zorë, për këtë shka këtët Allah, le ata krebu zina, mu zhjafroni zinaz, se nuk mund del masanej. Bjen këtë mëkat. Edhe në ato momente, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, la jesni merë ua hua mu'minun, nuk do që personi me bo zina dhe me qenë besimtar. Thojnë alimet i del imani, dhe në mi kuk, dhe rësot të kryna të punë flisht, tjetëri dhe rësot vjedh, edhe dhe rësot për në alkoholin, to tri raste. Me bo, me vdek në qatë situatë, pa imam dhe së. Së nuk ndo, thot, edhe besimtar, edhe po bon zina, zban kjo, këto dyja bashkë nuk rinë. E qka bot, pra? Qysh këj me dalë prej trupit vetë smunët njeri, po i del imani. Imani në trup, edhe po bën zina, zbën kjo, këto dyja zbën. La jezni meru o hu mu'minun,
Nuk ndodh besimtari me bo zina edhe me kon besimtar. E qka, a i zinon pe e bon? Qka do thot pra? S'osh besimtar. E qatë moment, po i thot kjo, i te killa, ki frika lon, mos boj mardhanje, pa e bo një qahin. A thot me i parte edhe shko. Të rici qatë moment kjo. I bjen friga në mend, friga prej Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah nëse këto e kombo, qka shumë zorë është në ato momente me bo, mu tërhjek, ju ka dorzua jo. Nëse kombo për hirton dhe në Allah këto, në e qel rrugën për me dalë, derën për me dalë për shpilës. Edhe Allah e qel krejt e largon gurin edhe dalin. Pra kanë dërmetsu me veprat të mira, dveta. E këtu u mira dhe kanë dërmetsu me agjene Pejgamberit alayhisalam. Jo me vetë Resulullah alayhisalatu wassalam, se ka vdek, se është më gjatë, po me azhin e tij i cili ka qenë prezant Abbasin. Dhe ka cek, jo me Abbasin, ammi nebi, me mizin o Allah. Këtu e kem mizin e pejgamberit. Dhe pastaj i ka thon: "Kum fed'ullah ya Abbas fed'ullah." Çu Abbas edhe lutë Allah, bën dua për Allah, për me na lëshuar shiu. Pasi që e migja e pejgamberit a.s. A pejgamber sallam, Allah ma shumë te ka desht ato prej krejt njerëzve. Sepse, jo me simpatia, a që kënjerë po për qenë po e du. Po, përshka këtë veprave të ti, përshka këtë moralit të ti, përshka këtë devoqëmërisë të ti, përshka këtë përkushtimit të ti. Ska pas asë njeri ma i devoqëm, përshka këtë ma shumë te e donë Allah pejgamber a.s. Në pas dikush ma takva, po ato e donë Allah. Po s'ka kërkush. Ose ma i përkushtu. Ose ma i but. Ose ma i edukum. Ose print ma të mirë. S'ka print ma të mirë. S'ka bur ma të mirë. S'ka kojshi ma të mirë. S'ka shok ma të mirë. S'ka bashk biseduz ma të mirë. Qka të thush? Ma i mirë, ma i mirë. Ma i... S'ka tri ma të madhë. S'ka pas tri ma të madhë. Këna ndëgju, thojnë Medin i Shimrat, tërë, natën, si një krizë, si një ushtim, një zotë, të mërshëm, kur këna dalë, thë të butalëha, pejgamë së aslamë, u këthejke, në kali, hajde, hajde këtë nëse kur gjësë është. Ta dërësua e ka një, dërësua në që dërësua në dalë, a pejgamë së aslamë, ju ka parapri, vetë ka dalë, me këqyrë që ka u bote, ku bo, edhe kur gjë mirë është, hajde këtë nëse. Në ato e dole e veç e ka kry punën. A pe kuptoni? Hiç pa u tut. Pra, trimi ma i ma. Qka të qësh në gjdo lamin, në gjdo drejtim, ma, ma, ma. Për shkak ma shumë të e ka desht, Allahu, Muhammedin, sallallahu, alaihi wa alaihi wa sallam. Për hatër ti, se migja i ti është tash gjallë me neve, o Allah, shona shiu. Edhe i ka thonë, kum, ja Abbas, udullahe, qu Abbas, bëndua, për me nashu, shi Allahu, azze wa gjenë. والله تعالى اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وسلم تسليما كثيرا